Trupore, kur djali i tij dyshohet se e sulmoi fizikisht duke shtyrë dhe rrëzuar shkallëve të shtëpisë në Pej. I njëjti ka refuzuar tretmanin mjekësor, megjithatë për rastin e ndodhur ditën e kurbanit, viktima rastin e ka raportuar tek të martën. Lidhur me rastin është njoftuar edhe prokurori, derisa nuk njoftohet nëse ndaj të dyshuarit është shqiptuar masa e sigurisë. E një konflikt në familje është regjistruar edhe në Suharek. Atje dy vëllezër janë arrestuar pasi që të njëjtë